Kemi kaluar në rubrikën intervista e ditës, jam në një lidhje të drejtë për drejtë me ekonomistin Enea Rekaj. Enea, të falenderoj që pranuat ftesën. Falenderit juve. Jemi vetëm 2 javë përpara fatit të pagesës së tatimit për 2 punësimin dhe çfarë na ndodh në qoftë se nuk e paguajmë këtë tatim? Fillimisht unë mendoj që duhet të sqarojmë cilat janë kategoritë të ardhurave në cilën kanë detyrimin për plotësuar divën. Ligji parashikon listimin e deklaratës të gjithë elementeve për llogaritjen e tatimit. Në diva përfshihet deklarimi të ardhurave bruto, të ardhurave nga marrëdhëniet e punësimit ose të ngjashme me to, nga dividendi, të ardhura nga qeraja, nga fitimet kapitale apo nga skemat e pensionit privat. Të gjitha këto të ardhura në cilën ne i përfitojmë dhe i marrim gjatë vitit, duhet të bëjmë deklarimin për këto të ardhura. Gjithashtu, administrata tatimore ka marrë një vendim lidhur me ndryshimin e afatit, i cili më përpara ka qenë 30 prill, ndërsa sot ne e kemi deri në 31 mars. Për çdo ditë vonesë për mospagim të detyrimit, e cila është 0.06% e detyrimit principal, gjenerohet kamat vonesa. Si dhe për mosdeklarim, aplikohet gjoba me vlerën 3.000 lekë të reja. Për të theksuar në muaj 3.000 lekë të reja për mosplotësimin e deklaratës. Vetëm një herë mosplotësimin e deklaratës. Po, për mosplotësim. Gjithashtu për të theksuar është që maksimumi i kamatës, sepse nëse ti nuk e paguan kamatën urdhër pagesën mbas datës 31 mars, atëherë ty për çdo ditë të gjenerohet një kamat vonesë e cila shkon në vlerën totale sa që është detyrimi principal. Nuk e kalon detyrimin principal. Nuk e kalon detyrimin principal, që do të thotë praktikisht ty të dyfishohet gjoba në cilën ose detyrimin në cilën ti ke për të paguar tatime. Enea, çfarë pritet të ndodh vitin e ardhshëm, sepse të gjithë të dy punësuarit kanë plotësuar një lloj deklarate tek njëra nga punët e tyre dhe në çdo muaj do të mbahet një lloj kuote parash, me qëllim që mos t'i paguajmë një herë në vit siç po i paguajmë neve për vitin 2024 tani. Çfarë ka ndryshuar? Për çfarë është paguar kjo deklaratë? Atëre, në vitin e ardhshëm, fillimisht ne kemi tatim paguesi me të ardhurar vjetore të tatueshme bruto, nga punësimi më pak, nëse ai gjeneron gjithë vitit më pak se sa 12 milion lekë të vjetra, mund të zbresë përveç shumave individuale të përcaktuara sipas pikës 1 të Nendit 22 për shpenzimet, si dhe për arsimimin e fëmijëve. Vlera në cilën ky mund të përfitojë nga zbritja për fëmijët që kanë ngarkim nën 18 vjeç, është vlera 408.000 lekë të vjetra ose 48.000 lekë të reja. Si dhe për të gjithë kategorinë e atyre në cilën kanë plotësimin e deklaratës diva për vitin e ardhshëm, do u njihet si shpenzim i zbritshëm vlera 100.000 lekë të reja ose 1 milion lekë të vjetra për arsimim. Pra nëse një prind do marri libra për fëmijë, kjo vlen për muajin shtator kur fillon shkolla, do blej libra apo kancelari, sugjeroj gjithmonë që ti marri me faturë tatimore, si dhe me emër mbi emër në emrin e vet, në mënyrë që kur bëj plotësimin e deklaratës diva për vitin tjetër, pra për 2026 në deklarimin e 2025-s, të njihen si shpenzime të zbritshme. Në rast të kundërt, nëse shpenzimet nuk janë të dokumentuara, këto nuk njihen. Po për shembull tatimi është i dy punësimit është supozojmë 400.000 lekë të vjetra. Ndërkohë që ti duhet marrë sepse ke një fëmijë në ngarkim. Po. Nuk do paguash fare i bie. Në këtë rast ka një kërkesë në cilën ne plotësojmë në faqen e tatimeve dhe mund të bëjmë kërkesë për rimbursim. Sepse mund të ketë dhe raste të tilla dhe të ngjashme me këto në cilën shuma e detyrimit në cilën ti ke paguar gjatë vitit është më e madhe se sa detyrimi që ti ke real për të paguar. Dhe në këtë rast tatimet na kthejnë pagesën mbrapsht brenda afatit 45 ditor. Mund të ndodhë edhe kjo? Patjetër. Kemi raste në cilën mund të ndodhë. Kjo pjesa e pagesës së tatimeve, sikur po ndryshon vit pas viti, duke qenë se juve jeni në kontakt të vazhdueshëm si me bizneset ashtu edhe me individët, çfarë është pyetja që të bëjnë më shpesh? Çfarë është më e paqartë? Atëherë, zakonisht na pyetit që na vinë është për kufirin e deklarimit në cilën ne kemi 12 milion lekë të vjetra, për penalitetin në cilën ne i cekëm pak më lart, çfarë ndodh kur ne nuk e paguajmë, në cilën ne sqaruam që gjenerohet kamat vonesa.
kur do aplikojnë zbritjet për vitin 2024 në deklaratën që ne plotësojmë tani nuk aplikojnë zbritjet për gjithë ata individ që kanë persona që kanë fëmijë në 18 vjeç dhe kushti për t'u theksuar është që fëmia duhet të jetë në të njëjtën certifikat familjare. Normalisht. Kemi pyetje të tjera në cilën ne na vijnë për shembull, duhet i vendosim ne vetë shifrat kur të dhënat më saktë në deklaratën ndiva janë të paraplotësuara nga administrata timore. Çfarë ndodh nëse i vendos vetë shifrat? Si rregull ty të del një urdhër pagesë dhe një vlerë në cilën ti nuk e ke detyrim për ta paguar dhe sigurisht që do kontaktohesh nga administrata timore, kanë proceduar nëpërmjet emailit vitit e kaluara, duke qenë se në momentin e regjistrimit ne vendosim numër telefoni, adresë emaili dhe do të bëjë një korrigjim për këtë deklaratë në cilën ti mund ta kesh bërë gabimisht. Ndoshta mund të paguash më pak ose mund të paguash më shumë. Mund të paguash, por që zakonisht administrata timore njofton nëpërmjet emailit dhe të korrigjon vetë deklaratën në cilën ti duhet hysh përsëri të korrigjuarën, në cilën mund ta pritosh dhe ta paguash në një nga bankat e nivelit të dytë. E qartë. Unë kam edhe një pyetje të fundit. Kur u nisën diskutimet në fillim fare për pjesën e pagimit, për pjesën e deklarimit të ardhurave, u tha që ose u aludua në media se do të paguheshin ose do të deklaroheshin edhe remitancat. Pra të ardhurat që neve na vinë nga vendet jashtë. Vllai i dërgon motrës ose nënës, nuk e di, domethënë nga persona të njohur ose miq, shok, familjar që na vinë nga jashtë. A duhet deklarohen remitancat? Nëse ne kemi përfituar të ardhura dhe këto të ardhura ne i marrim nëpërmjet rrugëve ligjore, patjetër që këto duhet të deklarohen. Në rastin e brenda familjes në cilën ne marrim të ardhura nga vllai ose nga mamaja, atëherë ne duhet me patjetër që të bëjmë deklarimin, por kemi një kufi në cilën duhet ta respektojmë, ndaj e cila kjo sepse të ardhur nga remitancat ne kategorizojmë si dhurata. Për të gjithë ardhurat në cilën ne gjenerojmë mbi 12 milion lekë të vjetra, që për ta kuptuar dhe për ta theksuar këtë gjë, ne duhet të bëjmë deklarimin pavarësisht se nga i kemi këto të ardhura. Kemi edhe të ardhura të tjera, si për shembull ti ke shitur një makinë. Në makinën në cilën ti ke shitur është me vlerën mbi 500.000 lekë të vjetra ose 50.000 lekë të reja. Duke qenë se të ardhurat tua janë të patatuara, ti duhet plotësosh deklaratën ndiva dhe ti duhet paguash 15% mbi të ardhurat në cilën ti ke gjeneruar nga shitja e makinës. E qartë, në fakt, problemi im është vetëm me pensionistët që marrin të ardhura nga, ose jo pensionistët, por ato që janë në moshë afër pensionit, që bëjnë një punë me pagë minimale dhe fëmijët i ndihmojnë dhe i sjellin para nga jashtë. Për këtë kemi patur shumë pyetje në fakt. Edhe nuk kemi ditur se si t'i përgjigjem, ndaj edhe po shfrytëzoj momentin për të pyetur. Pra dhe këta njerëz duhet t'i deklarojnë. Duhet me patjetër që t'i deklarojnë të ardhurën në cilën përfitojnë, me patjetër. Mirë, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e kësaj rubrike. Faleminderit juve. Ditën e mirë.